Dhe një ka përshtypjen se i përbolizohet roli i turqisë në shkëmbimet në Shqipërinë, tregtare. Po qikoni të dhëna tabelat nuk është në një vend kryesor për Po, Shqipërinë. e vërtet. Duhet marrë shembull thjesht ditën e sotme. U bën shumë marrëveshje. Ka ndonjë marrëveshje tregtare? U pa marrëveshje për agjencitë e lajmeve? Bravo me Po një kemi vend marrëveshje të autoritas drejtisë lirë, ne kemi shqiptësi. për vitesh. Më pani? Kemi marrëveshje të drejtisë lirë për disa vitesh, e ka me gjitha vetën e Ballkanit Turqia. Të gjithë, un kam tabelat e istatit para, shoqë që eksportoj më shumë në Maqedoni se në Turqi. Nuk duhet eksagjeruar. Është pasagjeroj, Sinqerisht, pra për tërë targetin kryesor. Turqia sot është më tepër diçka negative në imazh, Turqia sot nuk ka më soft power, Turqia sot shikohet me si them, zotë them e pislëk, por të patën e përëndim ka një imazh jashtëzakonisht e keq Turqia. Turqia sot, Sarkozy ishte a i kënë Fransa, sa ti mund, president, dhe në basë meje, kjo vëndë së kërë në Evropë, Gjermënia po ashtu është kufituar keqë me të qinë, në më thonë njëve, për Shqipëria është bëndi e vogën, ka nevojë të tjera. Nuk sho, po të vërë në balansë, qatë si Turqia dhe qartë të keqët të bërë një imajsh, Turqia është më i keqë imajsh i keqë Turqisë. Dhe njërë sot, nuk pash përveç i fjalimi katastrofik të Erdoganit në kuvend, se të dëgjova, pash në YouTube brapa, tash kë nuk është terezi. U foli këtu në ato notë tona kërcënuese që tha që shikoni, o do bëni se të mund, do më jepni gulenistët ose do je kur të keq. Gjenc do e trajtoj më gjërësisht në pjesën e dytë. Sot kërkoj nga të që në studi aty, me jepni sot probat, çfarë solli Erdogani në Shqipëri. Nuk është një vizit e jashtë e konshme, kur bëhen të tila vizit të në lojnë nivelli, ruen deklarata, ruen ose marveshje madhore. As edhe një gjë, sot Turqia është në pik të halit, sot Erdogani është bërë politikan qishak i Europës dhe i botës, duke sharkuar tre guvernatorët bankës qendrore turke, shumë miqtë të financave, ka nërmar një eksperiment ekonomik pikërisht me lërën e lirës në mënyrë katastrofike, që i përkushon shumë shtrenjtë popull turk, që dhe i vetë se ka të sigur se mund të fitojë zgjedhjet, sot Turqia është në pik të halit. Unë thjeshtë i ruem, mos midis Erdogani dhe Ramës, bënd të tjera maveshje okulte, qofë për raportin e vlorës, qofë për gjera tjera, të duhet parë, përse nuk shofë nga nga publike, interes për publikun shqiptarë sot nga Turqia, vërët nuk shofë as edhe një interes, më shumë të këthejmi nga vëndet perendimore, për mua dhe Greqia është më interesantë, se patën kemi shumë bashko mas në Greqi, se Turqia sot, kur sot Turqia ka humbur atë ullin e vetë shëndritës, është dhe me gjithë, është dhe me Francën, është dhe me Gjermaninë, është dhe me Amerikën. Dhe sot Erdogani përpullon një loj rikëthimi në maradhënit diplomatike me vëndë e rajonit, përpajtohet me Egyptin, përpajtohet me Izraelin, për është një president që nuk ka një koherencë në politikë jashme. Bëjmë tani të shqeqe Kosovës. Ka bërë shumë deklarata në favor të Kosovës, por kote fundit, ku ka patur Kosova probleme madhore me Serbinë, kur ndodhi dhe punë e targëve në kufi, nuk u dëgjua zëri i diplomacisë turke. Mirë keq. Pra nuk shoh edhe një herë atë prurëshmëri të Turqisë ndaj Shqipërisë në emër të liderëve historike me dy stikonve. Për mua është thjesht njerëzit rutine, me dy personave që njihen, që respektohen, që adhurohen, Erdogan dhe Rama, dhe kaq, asgjë më tepër. Për shqiptarët është një non-vizit, një vizit pas një lloj vlere përsa i përket publikut shqiptar.